mëngjesi. Alto. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, Aldo. Shkëlqim janë nga Vlora. U o gjigant dhe mo. Qkemi, si të ka vlajnë? Mirë qa bërë ti, mirë? Mirë vlajnë, ditë e mbarë. Gjithashtu, dhe jave mbarë. Dhe gjo? Kamo. Më kam, kam një diçka për këtë. Për temën. Për temën. Që tema, si të punosh tu, si të punosh jashtë. Që është tema? Jo, nuk është tamam, tamam. Është një shprehje që dikur thonin, në vënd të kësaj, guri rënd në vënd të vetë, thonë që po, njëriu, aty po, kur lindë, po, aty duhet vdes, aty duhet punoj. Guri në vënd në vënd të vetë, ku si janë pagat në regullë, ku tu nuk ushjesh dot, Aldo. Mm-hmm. I jashtë, mos të ishin djemë të nënave jashtë, këtu të vdisi njëzim për bukën e gojës, këshën vajtë. Pra ti thua, dhe me thënë që nuk ka, kanë shprej e kotë? Jo, këtu vdes për bukën e gojës. Jo, këtu, këtu... Pra, kjo shpreja që thamë, ne bësh kotë. Po. Shkot. Nuk ka rëndësi ku jeton, rëndësi ka aty kur është tomaku më mirë, do të thotë. Familjen, jo, të familja, shumë 300.000, kur andej djali merr 2000 euro, 3000 euro, ua. Mhm. Ky shore. E kuptoj. Po jo, rreth ke qen vllai. Mirë, vllai, mirë, pra ti e kundër se. Nuk bëj. Hajde, djofsh atë mirën. Gjithashtu. Provojmë tjetrën, telefonata më mëngjes. Më mëngjes e Aldo. Kush jeni nga Prishtinë? Luani nga Athina. Oh, kalimera Leone. Kalimera. Qa bëndi, la, mirja? Mirë. Më duaj, do? Mirë, bukurit. Sa për te më dojnë, dhe të. Jam një morsë të. Mhm. Bishta bëjt. Po? Kashim, mirë sa e qoni, guri e rëndë është vend vetë. A ka vend për guri në rëndë? A ka vend për guri? Ska vend asë për guri, të? Ska vend për guri, ma. E kupto. Atëherë në mori ajo rota që e rëndë të. Do rinë të. Dhe i thajmë dherë i daj. Se po deshë në hajde atje. E kuptoj. Me 120.000 lekë, që do bësh, mi e sa të shmoni. Pra, si ka nartë kohët, nuk ka më vlerë kjo. Kjo termë, apo ja. Shiko, është teme... E ndërdikume qikë. Dhe që të shvjetë, po është e konsumu më shumë. Gjentorë njerëzit nga kjo temë. E kuptoj. Do më falësh, nosa, gjentorë. Jo më jarë nekë. Ma mirë t'i bish më qafë kalamajve t'u jetë këtu jashtetit. Mhm. Je bashkë me ato, si do që t'jetë. Si do që t'jetë, me gjithmen t'jemi në vend t'ujtë. Po një kafe dhe t'ajabë. Mhm, e qartë. Por e bukë dhe t'ajabë, dhe ty këmë jarë të dhe ne këtë jashtetit. E marvesh. Po? Mirë dashë. Pa, pa pun nuk ka. E qartë. Për edhe të ta vjetë punu këte. Do të thushin nuk është e venejt e... Po kusim, bom një diçka në... Po mi më shqyqyr ti. Po. E rëndësish më është tjeshti dhe familje mirë. Po se tjerë të regulohet. Për fitni nuk me ndunë. E kuptova. Fitni është që e kam i gjemen shumë vështë. Lëre. Mjera i që nuk ka një njeri i ashtet. Mjera i që s'ka një njeri i ashtet. Oroj gjithë mirë. Rofë si dashur, falenderoj shumë që në more. Dini mirë, familjarisht. A, do të thuj. Falemderit. Okej, ne bijojmë. 069 20 21 003.